Jemi rikthyer në pjesën e dytë që sonte kam ftuar mysafir special. Vin nga Shqipëria dhe vin nga Kosova. Ajo që ka bërë shumë bulje për mediat kosovare dhe shqiptare dhe serbe, maqedone, të moli të zi, gjithandej, është një vajzë nga Ferizaj e cila ushtron një aktivitet interesant, valltare. Për me njëtë ma mirë sonde se kush është ajo valltare, dhe më thonë për kalashin, e kemi ftu sonde në një debat të zjarë në prallë me Topan. Atër i ftojmë një nga një. Vjen kalashi. Apo të nxën? Po. Mirë. Nga Shqipëria vinë dy mysafir special. Marceli dhe Sabioni. Si e ndëruar? Tani ka të ty. Si e? Mirë. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhë. Raho Toni, unë e ti jemi në nivel të barabartë sonte. Nuk bënë pa hjekë sonte se ta na undë o të ka vjenë nëzetë. Mi mrama, rahatoni, a do një uj pa gas, a me gas? Pa gas. Uj pa gas. Këtu për reklam janë? Këtu janë me i pi, po edhe për reklamin përdorim. Edhe me të lof, po nuk nga delë shta. Mi mrama, Sabian? Mi mrama. Mi mrama, Marcel? Mi mrama. Si kalut? A e pat probleme orë për Shqipërije? Vëllai, kena nëzitu i qikë se kalashe thoshtë e në orë 7 të jemi në emision. Po? Ja, keni nëzitu rast, erë në orë 11. Na kemë problem pa komunikimin me zvete, sepse gjuha Shqipe, është Shqipe jonja, po dalon me Kosovarqe dhe me Shqipen. Apo na koptoni neve, këtë rast mua, pe keni probleme na koptu? Jo, po të marvesh. Po të marvesh, a mu me përkëthim, a do përkëthim, Shqip, Shqip. Jo, se po kuptojemi. Marcel, si e? Mirë, vëllai. Ejo, sa vjeç ori? Unë i zet. O, i zet, ta ha, zemën, ta ha. Qështë më kalem kësu? Mirë, valla, shumë. A je për hëtë para, për hëtë shumë? Pse për një vritë qëta, mujmë me ditë pse për një vritë? Kallë, kallë, pjeshtë. Po? Sa herë ke orë kësu? Unë e kam qenë, dhe më thonë, por këshu në emision, është era e parë. Hela, por, si për ndihë të regona dejtë, kështu, shqip të regona? Mirë, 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 Sabian, të gona për hite tua, të mahesh me na, e dim që ke shumë hite, po është mirë që me na i kujtu pak për publikën tonë Kosovarë. Ke këndu në disa gjumë duke, në gjuhën Shqipe, në gjuhën Bulgare. Jo, kam këndu Shqip, po me një Bulgare. E pse bashkë me Bulgare që ke për më ndërës aku? Ma, si është basë karierës time, ku vëraj një super hit me binjaket, po e mba një mëndë. Këtë ma, re këtë të le dikur. Po. E më cire... Qështë të bashkë, si të kuptova, kur gjo? Dikur e ka pas një hit. Po, një hit malë. Ma kanë marë, ata transmitu televizionet e Bulgarisë. Okej. Që aty nga arë pas taj... Duket me një... Masanej kam bërë. Mande e ke bërë. Okej. Doli shumë i sukseshëm. Marcel, hiti jytë nuk është vetëm kë hit që sonë të të kemi ftu me bisedu për hitin e fundit, po ke pas edhe një hit me Aurela Gacën. Po, kam pas. Se po thu me ezitim po? Po dhe pse, kam edhe i qik emocione, se... Se? E ki pos, atërë në qëtu. A mori alam, që të parë. Pse emocione, se? Cilin hitë vetë më shumë, a këto? Me... Valla, i këte që kemi bo, kjo është hiti... Që kam shumë qërë. A ki pos me probleme, Aurela Gacën? Jo, jo. S'ki pas kur gjom? A t'ka ofendu me herë, Aurela? Jo, jo, asi e, asi e. Tregona në një ofendim e ki pas? Jo, ma, asi e. Po është familjen tregona, më sërti me herë. Jo, nuk rejtë. Sabian, si po presin publiku hitin e fundit që keni... Kjo ishte hiti pa para shikun dhe nga njef. Se keni bo men që i komi më rritu për mosa? Jo, sigerisht jo, për qëndë sinqert. Edhe me kalashin e minjof para i viti. Kër kënë ardhë për e të parë Kosovë me Marcelin, pasi këshim bërë një këngë tjetër, një baladë, super baladë, që titullohet pa titull. Dua që të ndjej, aromën të ndjej, nëse kujton publiku. Unë e kujtoj, për publik nuk omë rëndësi. Dhe për publiku se... Absolutisht jo, se kupton. E aty jeni alit me Kalashin, për mjetë Dibranit, miku tonë. Edhe në emisionin Zona e Lirë që u prezentua Kalashin, që bërë një bum. Ta shi e dinë gjithë, kur shovim Kalashin, performonde me këngën tonë. Aty?
Ka qenë një boom, një super boom. Dhe pastaj vendos. Për 3 orë ka shku kënga 200.000 klikime. Për 3 orë. Gati momenti. Sukses i madh. Super sukses i madh. Ju të zgjoj gjë e pa parashikuar. As nga mua, as nga Marceli dhe diem që kanë punuar me ne, Irken Cykën që e përshëndesim. O ne gjithmonë ata që ju kanë ndihmuar juve. Absolutisht. Puna bëhet përbashkë asnjëherë vetëm, po që rezultoi në një A do vazhdojmë me hitet e tilla bashkë si treshe. Po ky vit ka qenë edhe për mua dhe për Marcelin ka qenë shumë i suksesshëm. Gjithmonë kemi bërë këngë. Marcela keni filluar me shkollën mbrëmje në për diskoteka me këndu. A keni tash oferta me Vallai kemi. Keni filluar me oferta? Mirë. E pse pikërisht do jemi në Zvicër? Pse vendos pikërisht me bod kongën edhe me pas valtora për shembull don jetën këtë rast. A do të tregova, ishte mika jon dhe kallaçi u bë sebeb Me plas këngë më bë super jetë. A dini ju që për shembull në Kosovë performanca ka qenë e kallaçit? Për shembull në Kosovë ka valtora më të mira sikur Musafiri që sonde kemi këtu. E, Allahu e desh që ne të performonde këngën tonë kallaçi dhe ne nuk zgjodhëm. Do të thonë ju s'keni zgjedhur si absolutisht. Si vazhdon bukur, po ju them, nëse doni me li valtora më të mira, ka halon Kosovë valtora më të mira. Po valtare ka gjithë. Mendoj se kanë pa disa herë që ka valtore më të bukura dhe më si performon, si performon më mirë. Vallai, më të bukura se kallaçi jo nuk ka. Si thoni ju? Atë ka rati me kënune për Kosovë, që a ki pa valtarat tjera Kosovë, po direkt keni vazhdu me bashkëpunu me... Vallaj, unë kam pa, por si do njëta jo. Si do njëta s'ke pa. Ja. E me qune me një vend, për shembol, që ka valtarat matë mira, a e merë një spotin i juj, sepse realisht hit i juj që është bon, nuk është bon hit, shko këni valzimi që ka bon, në këtë rast do njëta, po është bon hit që ju dy këtë do një bukur. E kishte performuar në emisionin Zonë e Lirë Donjeta. Po. Pastaj iniciativa shkova unë takova Donjetën edhe Dibronin. Në këtë rast a keni po hitin ju a ka po kjo? Bashk. Cili më shumë? Tani Donjeta. Si do ti? Ti vish pak plot, ti vish pak plot. Cili keni më shumë? E rëci ka që gjërat kanë shkuar sinkron, shumë bukur dhe hitin ja faturoj të gjithëve që kanë marrë pjesë. Kush e ka po komponimin e këngës? Vllai Irken Cyka. Është një djalë i vogël, shumë i talentuar. Kemi një vit që punojmë me djalin. Petro Gjori. Ose Marcelia? Ma e rrisë Marcelia? Po moshë e Marcelit është. Marcel? Çik më i madh. O, si ka djalë ai? O, çik ka djalë ai? Ja. A djalë ai çik, a, ni çik. Me spaq, bravo. Kemë të kontej mirë. Kam problem me gjuhën e juaj ndaj. Kam problem pak. Nuk e di pse kam problem. Cili është mendimi jot për shkak të gjuhën tëmë që unë se kuptoja gjuhën mirë? Jan dialektet, nuk është se ke problem. Do të thonë unë normal jam, nuk e vrar. Kam jam ndaj fal. Nuk kusht që jam ndaj. Nuk po të akuzon njëri, vetë po akuzon veten. Po të pyesë pse ti më shëndrysh nga Ne flasim toskënisht, pastër siç e kemi mësuar në shkollat tona. Po. Tu flasim me dialektin e Kosovës. Shumë bukur. A do ne më këndu sonte live në trova jo? Patjetër. Patjetër. Mirë. Tregona ku ndihesh më mirë, a në koncert në Shqipëri, në Kosovë, në Zvicër, cilin pjesë vendit ti njihesh pak më i relaksuar që e ka atmosferën? Në kohë të defit, për shembull. Për shembull, gjitha ne që kam shku, për mua mirë ka qenë. A këndon e përdos më? Në për Shqipëri, për shembull? Po. A vetë shkon apo me ndaj duet, po mendoj për shembull me Mondin? Po, ka qenë rasti që kemi shku bashkë. Me Mondin? Me Mondin, me Muarremin. Muarrem Ahmetin? Po. Shumë mirë. Cili Muarrem? Muarrem Ahmeti. Sabian, tregona neve çka presim për juve tash. Ndarë me në afert, shpejt, sepse hiti... Ne ishi në vërtet... A ka mundësi një pytje unë? Po, vetëm të përfundojmë me këta, pastaj do të bisedojmë së bashku. Po, më pyrë mua me nejta, po... Ta përfundojmë nëse ka mundësi, pastaj do të bisedojmë së bashku. Po, unë sa i rëdhe të jasë morën pytje unë? Dorim edhe pak lutëm, dorim. Po dhe sa? Edhe 5 minuta, a bën? Falenderoj shumë. Hiti, u zhbohit, mbi 1 milion klikime për YouTube për 2-3 javë. Sot i ka 2 milion. Mediat serbe, kroate, shqiptare, maqedonisë, molizi kanë shkruajtur për hitin që keni bërë ju të dy. Si po ndihni, tregon na drejt. Të befasur ndihemi? Befasur, se keni prit. Edhe një herë tash më herët. Nuk kemi prit. A doni më na knuson dhe më na koll atmosferën? Patjetër, patjetër, me kënaqësi më të madhe. Faleminderit shumë. Atë regjia, nëse ka mundësi, hitin hit e bojnë apo në prodhë më të pan sonte.
Faleminderit shumë. Unë do të largohem, skena kolart është për juve. Faleminderit shumë. E ndëruar Valtore, skena për juve. Regjia, shkojmë. Unë nuk e vazhdoj. Së morën pyetje mua hiç, ç'është muhabete? Pas vallëzimit, besoj se si pas vallëzimit. Shkojmë regjia me A ka mundësi me ndar muzikën? Si pas vallëzimit. Asni fjalë, si çfarë realisht? Unë për çka kam marrë këtu? Po ti mua as emrin nuk ma përmend përveç këtyre djemve. Ç'të dija me ç'është kia me? Si emrin nuk ma din ti mua, si më ke thirrë ti mua? Tani unë e flas me kobrën, s'ka marrë ti më. O ti, tregoj unë ti kush është. Mos asni fjalë nuk e du. Mfal po këtu jeni mëse nuk keni nevojë me ngrit zonin. O, unë ngrit zërin. Shkotar janë çani atje. O, asar janë çani askush. Unë flas kobrën, për çka më ka thënë ti me nejta? Regjia. Kameram shef kobrën. Çfarë kameram shef? Ulu Sabia, ulu Marcel, do njët mirë më mishë dhe jetë nëse të shno me të vjetë për zërë. E, shiku, se ndërruar, ne e që aty nuk pjanë zonë mikrofonin, besëm një. Nuk po pëllonë që i ka mikrofonin, shumë të unë.